Hej sombera, misar pappa dhe me një video, ademi knej. Okej sombera, nëse doni me pohla video, si që kjo mësaroni me bo like. Edhe dhe nëse doni me pohla video pi meje, pa qare shkoni bo ma një subscribe. Shko me një rani preke atë butonin e kuq po shërë subscribe në zin bro. Subscribe-in me një rani shko preke. Kështu që po sombera, për sot që akon përgadit të shni pranka. Ma para se mja njës me pranke, dhe shta mi thonë që në trovo jam të bo live streama. Trovo në kom ademi knej, shkoni bo ma një follow se ane jam të bo live streama tash gaming. Bo, shkoni bo ma një follow se kena mja njës tash me bo ka 6 torë, ka 5, 6, 7, 8 torë në live adhe në ditë në trovo. Pa qare shkoni bo ma një follow adhe doku një në trovo. Kështu që po sombera, për qëtë video e kom përgadit një prank, ja kom bo një prank Ervini qëtere. Edhe qysh ka ndodhe me ke kom thirë Ervini, ja kom bo në telefon biro, a mund është me orë dhe rritune se kena me folj për një tem e kësi sana apo në kupton. Erdojte une, këtu në borë u ka lidh me vajlese, gjithë lidhët në borë me vajlesin tem kur të vjene edhe më thirë vacop edhe ndole mora, adhe nëse dalim me shëtit. Kështu që adhe qëtere që ashtu ka ndodhe ko morë dhomë, amo qëtere a i nuk e ka dit që webkomi që e përdori për live streama është të inqizu. Mu i me thonë që e ka ongër prankin, mës të foli ma shumë, mës bëj spoil e se shka ka me ndodhë, kështu që bosëm bera shikim të këndshëm. Bane një like, share, subscribe, follow një Instagram ademi knej, kraquni me videon. Hello, Björk, hur är det? Hur är jag? Då är det där, okej, tas på dag, det är som det kan, tas på dag. A, miro, atë në gjizu telefoni. Hajde, miro, erdhe. Qka vane, ba, qka më pire, qka që? Jo, dhe ku zhohet e përrim aty tjera do lopet, dhe kështu të mua bet pak, se së përrijet. Qka mua bet, mu pijet që një asin e fa. Bab, shabon, e mirë. Dore në sotep se halam pal pap. Pak bok që të lovi kejtë po. Ate të regon që ka kino e? Ty që kur gjobe bot, kur gjotë të shajde për ina pak qyrëm, bajmë najsan naj video, najsan qap e dihun avne. Nisan të rem? Që kur gjobe bot kejtë me të vjetra bot, të ti najsan qap e bon që të ditë që shia e mirë. E, njo si na po, sa si na po benonën? Njo, vëllaj. Njo, vëllaj. Njo, vëllaj. Njo, vëllaj. A u njës për anej, aja? A, bet, bet. A një birë shabë bënë ti? Tash, dhe që të në vishajt. Najse në tre e ishë kështu jo, a? Me djeta dhe birë, me djeta. Qa me bo be bira? A një bira? Që shë thamë në? Që ka ki më bje që ki në që të ka qitë më nësëp? Që shë bëshë? Që përkush mija? Që shë ki thamë në në burë? Mija, bje, mija. Mira? Ti e kësë në dhe saj punë. Super, super. Vesh pak ta qili. A? A jo, me pun, nëm ta pun. Dhe shpah të qeli, birë të tanë shporetin, se adin, mës një ardhë dhe era dhomës birë. O, se, mës për pengon për indra, bëtën. Hëni birë? Shëki e njëra ta. Mirë janë, mirë janë, birë. Me shnetë ketë mirë, të ka e nërë. Mirë, ju që shjeni kështë në shpia, hëni birë. Me, qka me ta, mirë qëta. Bob. Shumë po ma thonë që gjithë të kajtë një a e ke po, bo. Unë janë të gjithë mëndë në gjithë, unë janë ma të kore të jeshtë. Po, vesh, një me shumë e fortë ko ka gjithë të kajtë dhe, shumë anë një me fortë bisha. Po, ka kashë një vërës. Po, da e ka kashë, që të kajtë një a e sensej atyre. Goro, po, vesh, e shumë i fortë. Shumë i fortë, unë e adha takën tajtë një shumë fortë, bo, po, bo. E adha takën tajtë një Nuk ka diçka ma e fort api kejt, babi, dhe nëse mu ma shumë ti Naruto e më përqenë, Naruto të papa kejt. Naruto, date bajo. Date bajo! Kakashi-kun? Naruto-sensei? Naruto-sensei. Naruto-kun? A, me bo. Hitsh me bo, që ashtu diqysh jom hup që të dit kaja balance, për diçka me bo. Se më ki hup, qka o bon, a? Hitsh ashtu be bir. Kom hup be bir. Adin, s'pë du me foj shumë o bir, se i bjen që i ateshi njerëz, ba, më ndonë. Maher, nuk taj ke ish, po ta shakin s'po du me foq shumë. Po, po s'po di bebirë, di qysh po mjenë mora. Qka ki jo birë, thoma direkt? Ja kom nisë ku mori, to birë. Qka i ka thua, birë?
Po pasha ty jo bir. Jakob Risa dhe... Në fillim i pa ta fitu do para, pëndën, po... Tash, tash... E para mu ki fitu të... Po i kom fitu një 200 euro aty. A dhe mu do këtë rip që aden. O, bje, ketë ma shtremo. 200 i fitash, 1000 i hupesh. O, bjerë, si më të falë për bastora, ato bastore janë që ashtu më pëtë foli për letra, be, bjerë. A, letra ty, letra ty. Ani, qka ba, anë? I që, bjerë, në fillim i pa ta fitu një 200 euro, mu do k'intereson, thashaj dhe ma shumë t'ingrohi, a dhe... Edhe? I kom hi më bolë që njënit 500 euro. 500 euro? Po, bjerë. 500 buta? 500, bjerë. E qka po mëna ishtë ashtë me bëha? Së përdi jo bjerë për YouTube-ës, be thore ato barabu i curi djeri. Ski shansa? Ska shansa mi nxjerë 500 mëna mujit bronjë në YouTube. A dhe që të ditë shumë apak për shkën puna me live streame me këto senes. Po nejse, zdi jo bop, veç me këshyrë mja morë në i kujna e qaton me Nova Musiki, ti jo bop një 500. Po 500 pej me, a të kumë fahonë mja një s'ku marë da? Po jo bjerën për të pysë o bishë si shok. Si shok po, thire interese, thire. Po bjerë nuk e kom bebirë veç për interese din ti që si në ataku një javë po amo. He bebi. Ditve tjera abir sa kena nejt bashk. Që si ki abir 500 pak të një 200 më kish kry pun bira. 200? Edhe 200 të ljup, edhe 200 edhe vazhdam shtu më ftyr drejt sy në sy edhe thot edhe 200 një e kijen. Qa për dok në ambje banka? Po jo be ba pun për thom që i ki abir me një mu shokin se... Ha me një mu shokin ty, jo, ha me një mu shokin. Jo për ato sanet t'i kom drejt që obir, aden. Isha Allah si e t'i ljup ko që me mu bje të regoa se jas. Obir, serios zi e kom obir, po une nuk për thom ami falmi obir, unë për thom borë që obir t'i kthej tona, për dy mujt t'i kthej. Për dy tre mujt t'i kthej obir. Ha, problem edhe ti, problem. Menona. Që i kina i ka obir, mirë që si ki biros, për di shka me thonë obir, kina... Në borë që të parë që të do njështë këshi o birë, që përdo ishin me ma fole, më kanë kënëcru, kërcënu birë, sa asë me fole s'po mujë mua, apë të thënë që t'jofë shumë katastrofë, kejtë stres o birë. O, më po menoj ka me t'i gjithë, ju një shala si t'i një koqë birë. Jo, be birë, o birë, që i ki, be birë. Që i ki jam një monë shumë, besëm. Ja, që përmë thë punë e interesi... Sa ki kohën, mi akthyën. O birë, unë e du në aty nëve mi akësi ma pak se një javë, o birë. Një javë? Unë mena një javë? Po, be birë, mena një javë, o birë. Ajt, një mujt kishe pas kohën, bire i kisham ledhja 300. Po, per di jo, birë, shabe po, be birë, ko bo gabibe, a dhur bëdallja, be birë. Pallojnë bëdallje, je. Si jom ka dit... Së di jo, birë, së di asë shame të thonë, be birë. Kje më një dohane? O birë, se pinti dohane. O birë, pa shërëpë, sun të ajo, po birë se këshyrë. Këshir bir, që së mbeson, këshir. Që, një e funit bir, që. Shprast, e funit bira. Mos më mërë të fundën të në bir. Që i ki jo bira, ama që thoi adin, që thoi kishëm interesi kësi sëne, nuk është bebir interesi, plotar bebir kena nejtë bashkë e sëne vane, nuk është puna interesi. Po, vja, ma këtër e së mgjilyp 500 euro. Po, ani dhe bira e nuk në gjijet o bir interes o bir. Unë për thonë, për të pysë si shok o bir, që e ki ti problemës mi e bebir, e pysë jetër konë. E gjoj tjetër konë pa sharept. A e ki numin atina? Po, birë, ja kam. Thiro mi lekshyrim të avënojnë atë diqyshim ledhëm, diqyshim jetë kajtë nana. Su një avënojnë o biraj. A i vjen me alti o birë, ta gjithë alti e në krysh, a e të vojnë o birë. Po, birë, ja rritëm për qindin atë, ja rritëm, ja dojnë ama tepër. Qysh be birë, ja rritë për qindin o birë, bollu në pas shne euro atina i kom borqa dhe ma shumë o birë. Ma shumë, a ki qare, ku më nëshmi gjithë o birë dhe ma shumë tona. Ku mund është me gjeti 500 që tash? O birë, që zënë me mi jopë, o birë, thujem, së përdu me ti jopë edhe qatë që o birë. Birë, vetët ja ki zba, vetë ki me zgjila te. Po, be birë, ani që, jo shok i interesi kështu, për të foli si shok, o birë, jo vetë, jo që ashtu, po, apërshet që te koke ti menemo dhe kur gjëstë. Unë të thash jep me numë në tjerë punë sën kry, babo, punë të tjerë, e shakim i thonë, o babo, shakim i thonë. As vesë janë t'i ditë, as vesë. Unë menova mi abo paret s'po t'ja po t'a kthej bëthën, ama tipi zdeshti. Ha, shumë vlerë ka bëtha jote, Shka me bo, birë, veç me flet me to, qa mi bo, ja bo në ozët një thash, sun t'i kthej për mërna jove së bop, qa me t'bo, bop, a dush me t'a marrë në gojtë që mu një ti ma mira?
ti ma vdo aki paske doa. I paske pish pun ke. Po s'kom dit o bab shami thon. Jo jo s'ki dit e n'ski dit shka shka komar atë. Hall dem ti lujt. Po kom gabu bebje. He, vje. Gabimet kan konsekuences, bebi. Do t'me ja përgjësi të e. S'mun është pa ja përgjësi e. Se one, hajt, ton t'i la 500, për në prap, mas t'i mui, mas t'i mui edhe 500 tjera ish. E, t'me bir për shok i karit, ja. A din qësh mu i nami po 500? Shkaj me shesim vëthën. Jeti ma ljo koqëna? Jo me bjerë. Jeti ma ljo koqëna? Jo me bjerë. A jeti kesh, jeti ma ljo pone. A ro, i kom mirë se pasha rob djegi me dohon tjegi. Nuk jom të talit koqëna bjerë. Jo, a i gore borna nuk koqë ku borë bjerë, po 500 euro më duen me shku me një famën bjerë. O që i ki jam e jep. Shko më në karë. O bjerë pasha rob se famën e kom smut grune, e kom shtatë zonë, burën e kom dekt. Ta, po, këtë familje më dojtë, këtë familje më vishka me të dhe në jonë. E bërë, pa i gore, koma, më në shme mi gjithë një 500 euro. Shka më përë dhe jeti ju koqë e ljerë. Si jam të talit koqë, më përë. E përshem, përshem. Po e ki kam e, qëto? Jo, bebir, tja e bodol, jo, veç këtu për inqizoj zonin. O shukar, o shukar. Që tu zonin aty në kompjuter, o bodol, është ajo. E kompjuterit që bëj live stream, a veç e kom këtë kënena. Ha, shë kom shkirë, ma qëta është për video, jemi. Kryshit video, shëme. A përshë sa qërte, kom nalë monitorin, kejtë sare, kishëm s'pëpunon kompjuterit, a dhe lapto, ato, telefon, e që shi duhet. Tasjerës ja kom nalë dritën, bro. Por gjeni, jo shërë. Shërë në që video, t'kopi, ja, shërë. Ja, s'ka me përshet. Me që e ke ongër forën, pasha rofta. E ke ongër forën si keks, pasha familjen. E angë shkeks, e angë. A një bim një pasavra, mu nësh me midhon pa video, këton kom e pretash. Po, pasha. Po s'kom cigore, bërë që, një duhan veç e kom. Ane, pak po doke. Jo, për pira i gore. U së të më maha si, malbar ose kem 5 euro t'i ljup. Se la u vira për kem për malbora. Nga pina cigare normale. Jo, ka qak t'i. Veç fort e hongre forën, a? Veç fort, a pasharov t'a din kërko ma këtur porzit kishëm po kojnë. Unë të posh mbike me kesh, o bo. A ma paraveno, kom kojnë që mbike me kesh. Atë kisha kom shkirë ma qitash. O, beno. O, veç jam ljozë, se sënatë, o. Gjigjis, veç ma këta qeli këta. Nice. Opa. Nice, që 14 minuta, që ku jena. Që bërë, bo nja menor t'a shka mirë, së mund është me po vetën, se po është dhe cikur zhërë, dok. E me raton e shtim gjithë, bro. O, me da shtim ty, veç të kyrë që gjanë. Ok, Sombera, që ka shkepi që saj videos? Shpresoj që ju ka pëqy që kjoj pranke. Që është tash porzit, komentoni po shfar pranke një qef me po pe i meje, ose far video bile keni qef me po, a dhe këshirë me një video të kalume, me para kësoj në shëtëse shumë fort janë kondo video, një u kon vlog që e kena bo, në Prishtin një vlog e kena bo me Lukas Ronin, a dhe tjetër u kon një video gaming me Beskin, shumë fort ka ndalë, bro. Këshirë një adhe ato dy video para që sojna që ka ndalë. Nese, Sombera, kështu që... Që ka qke për qëtë video, pri që shëkom pas sa utra. Ok, Sombera, shpesu që ka pëllqy kjo video. Nësë ka pëllqy kjo video, mësërën me bo like. Komentoni mendimi tuaj për këtë video. Adha dhe nësë nuk ma keni bo follow një Instagram, Instagram e në kom Ademi Knej. Shkoni bo ma një follow një Instagram, edhe në shihemi me naj video tjetër. Bye bye.